Përshëndetje shenja krepi dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiak Oracle. Mos harroni like, follow, share. Mos harroni që parashikimet që bëjmë janë të përgjithshme dhe që uroj një javë sa më të mbarë dhe fillojmë. Okej, nisi java me e di se kush jam, me di se sa blej, e vetëmja gjë që më pengon është thjesht ta besoj vërtet këtë gjë dhe vazhdoj përpara. Do të thonë, këtu shumë prej jush merrni një farë vlerësimi ose statuash u bëhet një ofertë, një propozim, një kërkesë, për sa i përket vlerave që keni reale, por edhe ju vetë jeni tashmë koshent për ato çka realisht ofroni, ndaj edhe shumë prej jush sot mund të zgjohni në mëngjes dhe të thoni, ej, shiko, realitetin tim do ta kem kështu sepse kash vlej, ose si ta thuash, mund të shkoni në ambientin e punës të thoni, shiko, se deri tani punova si punova, ofrova sa ofrova, por jo statuash duke marrë atë çka normalisht më takon, pra ngrini kokë sot. Ngrini kokë sot dhe në jetën tuaj personale, dhe në ambientin e punës, dhe në shoqëri dhe kudo, duke u treguar të tjerëve se nuk jeni më të gatshëm të thjesht të merrni ato çka të tjerët ju ofrojnë, por që stekën e keni rritur, statuash niveli është rritur për ju, dhe në qoftë se duan të tjerët, okay, ju vlerësojnë për atë çka jeni. Në qoftë se jo, do të shikoni se ku mund të vlerësoheni diku tjetër më mirë. Pra, pritshmëritë tuaja janë shumë të larta ditën e hënë. Pse? Sepse edhe vlerat tuaja janë të larta. Dhe këtë gjë më në fund keni arritur ta shikoni. Ndaj do kërkoni të drejtën tuaj, kudo që mendoni se drejta juaj nuk është, sa thuaç, ose kudo që shikoni që vlera juaj nuk është vlerësuar ashtu sikur se duhet, okay? Kjo është edhe çështja. Përse i përket ditës së martë, ditën e martë nuk ka kthim hoftas, do të thonë për ju që jeni në një pikpyetje të madhe, a kthehem, a nuk kthehem, akoma po prisni diku të këtë kthehet, pritja është e kotë sepse si ta thuash, ndarja është më së e qartë. Do të thonë për ju që po prisni një person të kthehet, e keni më së të qartë tashmë se kjo gjë nuk ndodh. Pra, e marta ju a tregon këtë gjë qartë. Nuk kemi më kthim pas. Ndarja është e qartë, është përfundimtare, ndaj dhe është e kotë që të prisni një person të caktuar. Për sa i përket ditës së mërkurë, ok, punë e madhe, nuk thehet më personi caktuar, nuk kemi më kthim të kaluarën, ama ej, do të që do ndjeni më të lirë, do me thënë, si ta thuash, masë ndoshta keni pritur diçka të ndryshon jetën tuaj, një person që të rikthehet, keni vuajtur shumë, sepse jeni persona empatik të tillë jeni, si bëhet fjalë, por që jeni të ata persona që kur e mblidhni mendjen se gjërat nuk ndryshojnë më, ose nuk kanë për të ndryshuar më, atëre jeni gati të çliroheni, do me thënë, vërtet që vuani shumë, por edhe kur e ndani mendjen e shikoj, do të thonë që ja dili shumë mirë të perceptoni të krijoni një tjetër lloj realiteti. Dhe po buni gati ditën e mërkurë, pse nuk e di se çfarë mundësish vini në jetën tuaj, por që ju çlirojmë nga realiteti në cilin ndodheni dhe ju japin mundësinë të krijoni një tjetër lloj realiteti. Do të thonë, të çliroheni nga barra e së kaluarës, të çliroheni nga persona të caktuar, të çliroheni nga ato që ju thash që nuk ndiheni të vlerësuar dhe jeni të lodhur nga kjo gjë dhe kërkoni sa thuash të realizoheni ndryshe ose sa thuash të ndjeni vërtet të vlerësuar diku tjetër dhe këto mundësi ju jepen ditën e mërkurë. Do të thonë, çfarë do lloj lajmi që vjen papritur, çfarë do lloj personi që takoni papritur, çfarë do lloj situate që krijohet papritur, ju çon drejt të ardhmes tuaj dhe po u thoni po çdo mundësie që ju del përpara ditën e mërkurë sepse ju krijon të ardhmen tuaj ose të paktën jep mundësinë të krijoj të jemi hapin e radhës drejt së ardhmes tuaj ndryshe, ndryshe nga çka ka pasur deri më sot. Për sa i përket ditës së enjte, jeni të mbyllur në veten tuaj, e shikoj, po reflektoni sigurisht, dhe ndaj gjërave që kanë ndodhur, po dhe ndaj atyre gjërave që po prisni që të ndodhin, është pikërisht momenti akrepi ky, ku sa thua futem në ato skutat e errta dhe mundohem të shikoj se çfarë ka ndryshuar apo çfarë mund të ndryshoj akoma. Sido që të jetë, mirë do të ishte të mos ushtroni të rezistencë. Do të thënë, lëshojuni sa thua bëni një shmerje dhe ne keni të vështirë ta bëni këtë gjë, sepse ju në qofë se umbisni kontrolin, keni humbur çdo gjë, do me thënë ju ndjeni të sigur për sa kohë keni kontrolin e situatave në duar tuaja, e keni qik të vështirë, sa thua të umbisni kontrolin, po që po është moment këtë dita e inte ku kuptoni se ndo njerë dhe duhet tjesht i lëmë gjyrat të rjedhin ashtu si kur se kam për të rjedhur dhe e keni më të lehtë, do me thënë, orientojeni më mirë nëse e bëni pikërish këtë gjë tani. Kështu që si du që tjetë, pavarësisht se sa të mbyllur jeni veten tuaj, pavarësisht sa të vështirë keni të lini gjëra të vjetin natyrshëm, jeni të mbrojtur ndaj rreziqeve që ju kanosen në përgjithësi. Dhe kjo gjë është shumë e rëndësishme.
çfarë do lloj rrezikush tjetaj që nganoset të, dhe përse i përket ditës së premte, këtu ju thash, jeni në atë fazën ku nisë që të hënën, që do më thënë, do jeni statuash duke marrë, duke dhënë, përse i përket mundësive që do ju ofrohen dhe në jetë personale, po dhe në ambientin e punës. Kjo gjithmonë pas zgjimit që do të posoni ditën e hënë, që kuptoni se cilat janë vlerat tuaja të vërteta dhe sa po vlerësoheni realisht në marrëdhëniet tuaja në çift ose në marrëdhënie pune, biznesi, ortakërie me radhë. Dhe po dita e premte ju cilat ato mundësi që kërkoni përmes kontratave, përmes mundësive që ju ofrohen për të pasur një karrierë më të mirë, pra ngritje në detyrë, ngritje në rrok, pak pse jo, por edhe për sa i përket jetës personale, duket se nëse kërkon një angazhim nga një person i caktuar, atëherë ky angazhim vjen, pra mund të vijë një propozim për fejes, për martesë, për bashkëtesë, ose mund të jeni ju ata që mbase ndoshta e ndjeni se ka ardhur momenti ta hidhni këtë hapin e radhës. Sigurisht e kuptoni që kjo gjë shoqërohet me përgjegjësi edhe më të mëdha, por që ju përgjegjësitë nuk i keni frikë, ndaj edhe vazhdoni përpara. Për sa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë mesazhet ju vjen përmes ëndrave tuaja. Pra, nëse jeni në një moment të vështirë ku duhet të merrni vendime të rëndësishme ose pyesni veten nëse morët vendimin e durr, të gjitha kuptoni përmes mesazheve që ju vijnë nga ëndrat tuaja ditën e shtunë. Mirë do të ishte shënonit në një letër ato ëndrat tuaja nëse do i mbani mend të nesërmen dhe të mundoni të shkodoni. E keni aftësinë vet, jeni perceptiv, jeni intuitiv, jeni okult, kështu që keni mundësinë të bëni vetë këto gjëra. Për sa i përket ditës së diel, mirë prisni ndryshimin në jetën tuaj, është përfundimtar, është decisiv, definitiv. Nuk ka më këtim pas, ju atash, pra ndryshimi është pjesë e jetës tuaj dhe keni mëse të qartë të gjë ditën e diel. Po duhet kurajo, po duhet vendosmëri dhe sa thuash disiplin për ta përballuar këtë realitet të ri, por që fundja është një realitet i cili ju shpërblen afatgjatë.